Ardhjo të kërimi, urime për fitore në kupës, fitore 2 të razi, brenda 2 sezoneve. Normalisht, pozicionin se ku ishim, në udojtë se zbën fitore në kupës, sepse në sigurohet e Europën. Jam shumë i knaqën në nësi ka që i këzume këtë tifozat më këllushëm. Ishin shumë të numërë sot, dhe mendoj që bëmë i punë shumë të mirë. Ndeshja e fundit e kërmit me Vazdin dhe pa të shumë emocionet shumë ta? Normalisht, me thënë drejten, si thëjnë, jam brejt e Vazdinja, më kallon atë lugën e parë, edhe ashtë i fjeshtë tjerë për mu, po futbol i kështu ashtë një hapë për ma tepër që me lënë vetit, edhe ju falendere juve janë rallë parë, për më shtetin që me lënë të dvite, sepse të dvite sonë pak, edhe falendere tifozat e Vazdinjës, që më kanë të mërkullushën për shdo shtetje edhe për shdo fjallë që më kanë për mu. I falendere shumë. Sukses e karrierë, Kërbi. Falendere shumë.